bashkëshortën dhe pastaj janë fëmijët tuaj. Më herët the aty po shihet që nuk jam i fejuar. Po shihet këto, për sheh. Po shihet thonë jam shumë i lumtur, domethënë me bashkëshortën edhe me të vërtet kalojmë shumë mirë. Edhe i kemi dy fëmijë dhe më kanë ndryshuar shumë. Jashtëzakonisht unë nuk e di si ka qenë bashkë edhe aja thotë kom ndryshu, po unë për veti kom ndryshu shumë, sepse prej një jetës që e kom bo, do me thonë, krej tjetër, jëm bo një njeri familjar, i fokusum profesion, kujdesem për familjen, për fëmijët, do me thonë, 100%, tash se di ajo ma babi mirë, ajo ma treneri mirë. Ma bashkëshort apo ma babë? Bashkëshort, babë, gjitha, do me thonë, ato në paket. Paket shkojnë ato. All inclusive. All inclusive shkojnë ato, edhe... Në këtë kohë, kur të na pak vrejet një krizë morale, unë ju kësha sugjeru njerëzve, do me thonë, që me qenë babalart mirë, me qenë burrat mirë, me i dasht gratë e veta, edhe me qenë shembulli mirë, edhe nuk ka ma knaci, se me pas, na halojemi të kalu, do me thonë, na halo kom dashni me grunë, sigur kur kemi qenë në fillim. Në hëmë, dashnija është... Dashnija është... E njejtë, nështë edhe me e madhe. Nuk e di, nështë edhe me e madhe. Mon me kone edhe me e madhe. Më përkra shumë në profesion, jashtë zakone shumë, nuk zonë bashën detë mirë, dhe me thonë, nuk i desna për këtë pjesën që i ri shumë gati me gjitha, ta shqyqyrë është mirë, dhe me thonë. Kujdeset shumë për neve, bashkëshort janë arrin te për gati, kujdeset edhe për fëmijët, dhe me thonë, është e mrekullush, me dhe jam shumë i lumtur, dhe me thonë, me bashkëshortën te. Po ata dy e njëjtë andej? Anila është si kurun. Anila më ka përngja mu, është tepër e mirë, është tepër e butë, kjo po më brengos kjo pjesë, sepse të na njerëzit të bojnë sikur target, do me thonë të sulmojnë, të atakojnë, po e mësoj, do me thonë mësot kjo pak, do dreqni kom ja mësu, e ndërsa djali, Diego është super inteligent. Diego, si akumlonë Diego Maradona, aty, po Anila është angel, do me thonë, Anila është diçka me e mira që ka mujtë me ndodhë njëtën temë është ajo, edhe kurse arrejat momentin kërë e kumë po sefte, qështu ka qenë, me thonë, si princeshe Japonisë, edhe pasta edhe djali. Shumë kohë kaloj edhe me vajzën, edhe me djalin, edhe me bashkëshortën, do me thonë, ose jam stërvitje, ose jam shpe. Dikon tjetër nuk shkoj. Unë nuk ndërpreva, sepse po thua fjallë të zemrës, fjallë të shpirtit.